Mëngjesi i ditës së martë për besimtarët musliman është mëngjesi i parë i muajit të Ramazanit. Miliona besimtarë muslimanë të gjithë botën do të agjërojnë për një muaj rresht, duke kryer kështu një ndër obligimet më të rëndësishme të fesë islame. Muaji i Ramazanit njihet për besimtarët musliman si muaj i madhërisëm. Agjërimi i muajit të Ramazanit është adhurim trupor i fshehtë nëpërmjet njeriut dhe krijuesit, dhe atë nuk e di askush përveç Allahut të madhëruar. Ndaj, në përgatitje të nismës së këtij muaji, kreu i Myftinisë Elbasan, Agim Duka, ka uruar besimtarët musliman për muajin e Ramazanit. Duka uron që ky muaj të sjellë sa më shumë mirësi dhe begati. Myftinia rreth Elbasan uron të gjithë besimtarët musliman që ky muaj të jetë për ta një muaj paqe, mirëqenie, dashurie, afiniteti dhe pajtimi ndërmjet njëri tjetrit. Muaji i Ramazanit është muaji me të cilën çdo agjërues duhet të reflektojë në përmirësimin e raporteve të tij me krijuesin e tij dhe të jetë sa më dobishëm për shoqërinë, sepse uria dhe etja që ndjen agjëruesi e bën atë të jetë më pranë njerëzve në nevojë. Vërtet, shoqëria jonë është e të mbushur me probleme të karakterit të ndryshme, si sociale, morale, ekonomike dhe shpirtërore. Muaji i agjërimit është si adhurim që jep një zgjidhje efikase të sigurt dhe të shpejtë për shumë probleme me të cilat përballemi në jetën e përditshme. Me rastin e fillimit të këtij muaji të madhëruar të agjërimit, ne i drejtohemi çdo kujt që është në rolin e edukatorit dhe drejtuesit, që të meditojë dhe të përfitojë nga vlerat dhe virtytet universale që përmban agjërimi i muajit të Ramazanit, dhe të jenë ato si piknise për çdo moral të mirë me Zotin dhe krijesat e tij. Agjërimi është një ndër 5 shtyllat e besimit islam. Çdo besimtar i devotshëm i fesë muslimane duhet të agjërojë duke mos konsumuar ushqim pas lindjes së diellit në agim deri në perëndimin e tij në akşam.